Medreseja Haqishe Shamia, dega djemve në Shkodër, organizoi aktivitetin për mbyllës të vitit shkollor 2021-2022, hapa që shihen, gjurmë që lihen. Në këtë aktivitet u vlerësuan maturantët, të cilët për mbyllën ciklin 3 vjeçar të studimeve në këtë shkollë. Drejtori Kujtim Dervishi falenderoi nxënësit për përkushtimin dhe rezultatet e mira, që shpërblim punën e mësuesve dhe sakrificën e prindërve të tyre. Unë një përgëzaj për përfundimin me sukses të maturës, por njëkohësisht përgëzaj dhe falenderoj, pa mas, susit tuj, për punën e palodhur, dashurin dhe përkushtimin që kanë treguar ndaj jush. Gjithashtu, të shpreh respekt dhe minjoje të sinqertë prindërve dhe familjeve tuaja, që kanë bërë gjithçka për ju, që ju rritet dhe edukun në shëmullore, dhe pa dyshim në besu ne edukimin tuaj. Përgjithësi myftinisë Shkodër Arben Halluni dhe një vlerësim për maturantët. Sot është një ditë që gëzohemi të gjithë, gëzohem nxënësit për arritjen e një suksesi, si që është rasti sotëm i këtyre maturantëve, gëzohem prindërit, që arritën me sakrificat ata të shpenzojnë mundin e tyre për fëmijët e tyre, gëzohen mësuesit të gjithë ne bashkë me drejtuesit e shkollës për arritjen e një suksesi që ne sot e përjetojmë. Gjatë këtij aktiviteti, nxënësit performuan në skenë duke dhënë mesazhe të ndryshme, ndërkohë që tërpranishëm ishin prindrit e tyre që ndjekin nga afër hapat e sigurt që maturantët po hedhin drejt së ardhmes.